Cantautori il mio nuovo napoletano Mario Malione rixe në Durrës me një koncert recital në teatrin Aleksandr Mojsiu. Këtë herë në një bashkëpunim me orkestrën e arqeve të liceut artistik Jan Kukuzeli, këngëtares Luljeta Strefi, interpretuese e këngëve tradicionale shqiptare dhe atyre napolitane në ndritimin artistik dhe regjisë së Giuseppe Palombos. Allora, intanto sono contento di ritornare a Durazzo. Allora, jam shumë i kënaqur thotë që jam kthyer për herë të dytë në Durrës. Allora, mi fa piacere ricominciare questo rapporto molto bello con l'Albania e principalmente con la città di Durazzo, che vedo che è la seconda volta. Më jep kënaqësi thotë që jap të bëjmë këtë kolaboracione. Sì. Bashkëpunim. Mes Shqipërisë edhe mbi të gjitha dhe me shkollën. Jemi shumë të kënaqur që po bëjmë një bashkëpunim me një këngëtar të nivelit dhe të rangut, siç është Mario Malione, që është edhe, si thua, prezantuesi i këngës napoletane në botë. Unë vlerësoj shumë pjesën, ndihmën që po japim ne si orkestër, gjithashtu me këtë rast ne po promovojmë dhe artistët e rinj të shkollës sonë, të cilët ato gjejnë dhe një motivacion më shumë për të ecur përpara drejt rrugës së artit. Atmosfera dhet shumë e bukur me këngët napoletane. Duhet të them edhe që është një veçori tjetër e këtij koncerti, që dy prej këngëve janë kompozime të zotit Giuseppe Palumbo, të cilat janë vërtet shumë interesante dhe do të kemi gjithnjësinë të shijojmë. Con Mario Maglione che abbiamo un'amicizia. Kemi një miqësi të vjetër me kantautorin Malione dhe kam besim të plot të profesionalizmi i ti. Kam ndjekur shumë aktivitete në Durrës dhe pata fatin të ndjek një koncert të shkollës artistike Jan Kukuzeli dhe më lindi ideja e këti bashkëpunimi. Si motiv kemi të vlerësojmë dhe të ndërthurim dy kulturat tona, atë shqiptare me atë napolitane. Në repertorin e kantautorit napolitan do të jenë 6 këngë klasike napolitane, si Torna Sorrento, O Sole Mio e tjerë, si dhe 4 këngë të interpretuara nga këngëtarja Luljeta Strefi. Ndërkohë në koncert performon dhe trupa e kërcimit Arian Plaku Ballet.